Johan Wadepull, zvëndës kretari grupit parlamentar CDU CSU dhe njërësh dretuesi grupit të punës së Balkanit përëndimor, si dhe deputetit tjetër Kristian Schmidt i CSUs, raportues për Shqiprin në Komisionin e Jashtëm të Bundestagut, shprehen se për tartë me në Europianet e Shqipris nevojitet dialog mes qeveriz dhe opozitas. Për këtë, të dyja palët duhet të afrohen me njëra tjetërën dhe të jenë të gatshme për kompromis. Ne jemi edhe më tej të gatshëm që të kontribuojmë për hapjen e një dialogu ndërmjet qeverisë dhe opozitës për të kapërcyer krizën. Por kjo mund të funksionojë vetëm nëse të dy palët hyjnë në bisedime pa vendosur para kushte. Gjithashtu, nuk duhet të përjashtohet asnjë temë. Sipas dy deputetëve gjerman, Uadepul dhe Schmidt, zgjedhjet pa pjesëmarrjen e opozitës janë problematike në aspektin demokratik. Ata nuk përjashtojnë as mundësinë e shtyrjes së datës së zgjedhjeve lokale. Pranda i duhet të vëm në tërjes të gjitha opcionet që u garantojnë qytetarëve mundësi të vërteta për të zjedhur në zjedhjet lokale. Këtu hynë edhe masat e jarëza si për shëmbëll shtyria datës e zjedhjeve lokale. Qëllimi më i lartë duhet të jetë këthimi pa i kujvog në procedura demokratike dhe respektimi i standarteve të shtetit të së drejtës në zjedhje. Në prak të një manifestimi të opozitës të paralajmëruar për të shtunën, dy deputetet Gjerman bëjnë thirje që protestat tjenë paqësore, dërsa paralajmërojnë se Shqipëris mund të mbyllet rruga drejt bashkimit e Europian. Aktet të dhunës i dënojmë thelësisht, është përgjegjësi e vendimarësve të politikës që të silën të arsueshëm në këtë situatë dhe që me të gjitha forcat të përpichen për të qëtësuar gjendjen. Nëse kjo nuk do të ndodhë, egziston rëziku që vëndit të mbyllet rruga drejt Evropës.